Të ndëruar shikues, kemi ndjekur intervistën e realizuar nga kolegja Arlinda Seda me kryesuesin e Këshillit Gjyqësor të Kosovës, Albert Zogajn. E siç e paralajmërova në fillim, tani në studio do të flasim me këshilltarin e ministres Haxhiu, Genc Limonin. Zotri Limoni, mirë se ardhët në studion tonë. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Si ka qenë fillimisht, si u përmbyll viti 2023 për Ministrinë e Drejtësisë nga këndvështrimi juaj? Po, fillimisht lejoni të uroj vitin e ri juve dhe gjithë teleshikuesve të televizionit Kosovës, po shpresojmë të jetë një vit sa më i mbarë me shëndet për gjithë ne. Ministria e Drejtësisë, siç e keni pa, ka qenë ndër dikasteret, do të thotë që ka shënuar rezultate, dhe unë do të kalen e për disa arritje dhe sfida në për cilat kemi kalu ne gjatë këti viti. Mund të konsiderojmë që Ministria Drejtësis gjatë këti viti, gjatë viti 2023, konsiderohet si një ndër vitet më të mira për vetë Ministrinë e Drejtësis, nëse marim dhe shikojmë rezultatet e drejtanishme. Gjatë këti viti ne kemi diku mbi 50 akte normative të miratuara, qofë në qeveria, po të aprovuar të nënshkruar Ministrinë e Drejtësis, pas taj diku rrëth 24% e ligjeve të miratuara në Kuvendin e Republikës Kosovës gjatë këti viti, i përkasim reformës në drejtësi, që konsideroj që është një arritje tjetër në kuptimin e asaj ose reformimit të sistemit të drejtësis. Pas taj kemi edhe gjetje ose rezultatet e tjera, të cilat shënojnë, do të thotë, një vit mbreslënës, ashtu mujmë e qujtë për Ministrinë e Drejtësisë. Llogarit këto edhe dikasteret e reja që veç kemi marrë, për shambull, në trajtim. Për shambull, ne ju e dini që në janar të vitit që shkoj 2023, kemi marrë në kompetencë një pjesë shërbimeve sociale, dhe nëse marrim dhe shikojmë nga janari deri tani, kemi rezultatet shënuara dhe në këtë fushë, kemi rritjet bugjetit ose mbështetjes financiare për shërbime sociale, për strehimore dhe do të tojë qëtë që ofrojnë shërbime sociale, mbi 100%, apo 1 milion euro më shumë. Pastaj, ju e dini që kemi nda dhe mbështetje financiare dhe veçanta edhe për fëmit, pa për kujdes mjekësor, pa për kujdes realisht prinderor, e që nëse marrim dhe shikojmë, dikon ishte në qeshorë të vitit që shkoj, mbi 200.000 euro. Mandej ka dhe rezultatet e tjera që ne mund të listojmë, për shambull është bashkëpunimi juridik ndërkombëtar, nëse marrim dhe shikojmë një vitin që e lam pas, janë dikon mbi 18 akte, ose marveshje, normative, dhe më thonë, në fushën e bashkëpunimi juridik ndërkombëtar, të cilat janë aprovu dhe janë nënshkru, pas taj kemi gjithashtu mbi 4500 kërkesa dhe përgjigje në kuadrin e bashkëpunimit juridik ndërkombëtar, po gjithashtu kemi edhe diku mbi 40 persona të ekstraduar. Nëse shikojmë gjithashtu edhe në kuptimin e transparencës, ju e dini që Ministria e Drejtësisë është ndër ministrit më transparente, dhe nëse marrim dhe shikojmë një total nga marsi 2021, në kuadrët e mbi 1050 pyetje që janë bërë Ministrisë së Drejtësisë nga media të ndryshme, mbi 96% ne veç kemi ofruar përgjigje. Nëse marrim dhe shikojmë total, do të thotë konsiderojmë që është një vit mjaft, do të thotë, me rezultate të shënuara dhe që do të vazhdoj tashmë në vitin 2024 me përmbylljet e këtyre nismave, reformuese dhe rezultateve. Mirë, i përmendët ato që ju konsideroni si suksese. A keni pasur ngjecje? A keni dështuar dikun gjatë vitit 2023? Nuk kisha thonë dështim, më mirë kisha thonë sfida. Sfidat e cilat realisht nuk janë bartë ose nuk janë varë nga Ministria e Drejtësisë, sepse po të varëshin nga Ministria e Drejtësisë, do të kishim rezultatet e tjera, do të kisha përmend disa prej nismave, nëse marrim dhe shikojmë disa nisma tona të rëndësishme, si që janë reforma në këshillin përkrojal, pastaj vetingu, pastaj byroja, për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë se pa justifikuar, të gjitha këto paksa janë varë edhe nga organet të tjera, të tre këto procese dhe të të ishën e gjykatën kushtetuese, dhe mori shumë kohë derisa dy prej ty në proceseve që janë vendosë, ishte ajo për këshillin përkrojal, dhe kjo se fundi për vetingun e drejtësi që mori më shumë ose afro 10 muaj,
Mirë po, për kundër kësaj... Por edhe në Komisionin e Venecias, pra ka kaluar një periudhë gjatë edhe në Komision të Venecias, dërisa po, keni marrë rekomandimet prej tyre. Po, ajo ishte, realisht ju e dini se prej fillimit, ndoshta më e përmendë edhe si veç e veç, nëse filloj me vetingun, ju e dini që vetingu është një ndër top prioritet të Ministrisë Drejtësisë dhe Qeverisë Republikës Kosovës, nëse e shikojmë tashmë nga viti ose nga marsi i 2021, Ministria Drejtësisë përveç se ka trajtuar me prioritet, gjithashtu ka qenë përkushtuar pothuajse çdo ditë, do të thotë në këtë reformë. Nëse marr edhe shikoj me një përmbledhje të shkurt nga ajo kohë deri tani, ju dini që me të marr mandatin, më njëherë në prill të vitit 2021, Ministria e Gjeu veç kishte formuar grupin, ka formuar grupin punues për koncept dokumentin për vetingun, pastaj i cili është miratuar me 13 tetor në 2021 në Qeverinë e Republikës Kosovës, pastaj me pas kërkesave të disa prej aktorëve, ne kemi proceduar tutje, kemi dërguar kërkesën në Komisionin e Venecias për opinion me 25 tetor, ju dini që pastaj kemi pranuar në vitin 2021 në mars një draft fillestar të këtij, do të thotë për këtë opinion, për këtë koncept dokument, mirë po ai finali ishte në qeshur të vitit 2022, kur edhe i dha dritën e gjelbërt vetingut në drejtësi. Dhe ju e dini, marë parasysh që është një reformë që të përfshirë, se ne kishim filluar takimet konsultative, Kryeministri Kuti zbashku me Ministrin Haxheu kishte filluar takimet konsultative me gjithë aktorët, përfshi edhe subjektet politike, dhe pas një kërkese të subjekteve politike që i procesit të bartet në kuvend, për ne nuk ishte fare problem, me 4 shtator 2022, ne bartem procesin në kuvend, pastaj ishte në dhjetor të vitit 2022 po atë vetë do të thotë, u formua, apo u themelua komisioni ad hoc për vetingun, i cili kishte kërkuar nga Ministria e Drejtësisë me 17 janar që ta mbështesmin me ekspertizën tonë, marë parasysh do të thotë që ne kishim të bënim me këtë proces, dhe në fund këto amandamente kushtetuese që u hartuan nga komisioni ad hoc, u votuan nga këtë komision me 24 shkort. Mirë po të cilat, natyrisht, me 2 mars, kryetari i kuvendit Zoti Gjau Konjufca veç procedoi sipas procedurës për shqyrtim në gjykatën kushtetuese. Dhe nga atëherë deri tani, deri me 22 dhjetor, ne ishim pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese lëshoi një vendim, një njoftim realisht me 22 dhjetor, ku validoi gjithë këtë reformë, që është shumë e rëndësishme. Dhe gjithashtu i dha dritën e gjelbërt të vetingut qoftë për nivellet e larta, por po ashtu edhe plotësimit apo zgjerimit të bazave të përhershme për verifikimin e integritetit të gjyqtarëve. Mirë, kur kryet tash vetingu, zoti Nimoni? Tashmë ne pranuam këtë njoftim, jemi në pritje të aktgjykimit të plot, pasi gjykata ta publikoj këtë, ne do të vazhdojmë tutje, realisht si pas procedurës Komisioni për Legislacion, duhet ta kryej punën e saj, punën e tij dhe gjithashtu komisioni ad hoc, sepse ne edhe projekt ligjin për draftin e parë të projekt ligjit për vetingun, bazuar në këto amandamente, e proceduam në ose e dorëzuam me 3 mars të këtij viti. Te komisioni ad hoc është një draft i fillestar i gatshëm dhe tashmë në përputhje me aktgjykimin e plot, rekomandimet tyre dhe gjithashtu standardet ndërkombëtare, besoj që shumë shpejt do të procedojmë tutje. Procedura është që do të Komisioni për Legislacion procedon për votim në kuvend. Kuvendi pastaj duhet të votoj, duhet të miratoj këto ndryshime kushtetuese, paketën ligjore me këto bashkë me kushtetuese, dhe kjo i hap rrugë të ekskluzivisht pastaj edhe themelimit të autoritetit për kontrollin e integritetit, po gjithashtu edhe realisht ndryshimeve të nevojshme ligjore që ne kemi planifikuar. Mirë, Komisioni i Venecias kthej rekomandime edhe për projekt ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës, sidomos tek numri i antarëve, ku ishin propozuar shumë antarë sa që ka tani, ndonë se si jo prokuror. Po. Edhe opozita ju kritikoj për këtë, me duke thënë se duke dashur të rrisni numrin e antarëve në KPK, po tentohet që të kapët ky institucion. Po, jo, ajo nuk është, do të thotë, nuk ka qenë kurrë, do të thotë, qëllimi dhe nuk është qëllimi ai, po më mirë është me u ndal të kriteret ose të gjendja aktuale, çfarë ka, do të thotë, Këshilli Prokurorial
Këshilli për Krajt funksionon momentalisht jashtë çdo standardi, qoftë ndërkombëtar, besa dhe kushtetues. Ka në përbërje vetëm antar prokuror. Do të thotë, nga 13 antarë sa do duhet të kishte, 3 janë paraprakisht një prokuror, mirë po nuk janë këta, do të thotë, dhe momentalisht me sa e di funksionon vetëm me 9 antarë prokuror, që është jashtë çdo standardi dhe pikërisht për këtë ishte nisur kjo reformë, që ta bëjmë balancimin e antarëve prokurorë dhe prokurorë dhe të bëjnë një lloj eliminimi korporatizmit ekzistues brenda Këshillit për Krajt. Jo dini që ne por proceduam... Por as Venecia nuk e po kështu, jo vetëm opozita. Ne proceduam, jo tash po dalim edhe aty, Venecia po shumë mirë në opinionin e dytë. Jo dini opinioni Venecia si ishte po ashtu në qeshorë nëse nuk gaboj. Apo më ishte në mars. Në tetor ishte. Ishte në mars kjo verzioni i dytë. Nëse zgaboj kështu, e opinionit që jep të dritën e gjelbërt për Këshillin për Krajt. Dhe ajo që ka shmenësi me thonë, ne e punuam ligjin, po ishte në vitin e kalumë, sakt, ishte në 2022, ne e punuam ligjin për putin me ato rekomandime, dhe ishte drafti final. Dhe atë miratuam në kuvend në vitin që shkoj, dhe pastaj, ishte një më dërguar në realisht në gjykatën kushtetuese dhe nëse po sakt me një korrekt 2022 është dërguar në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese mori do të thotë më shumë se 9 muaj kohë se po shikoj disa data mori më shumë se 9 muaj kohë që ta trajtoj këtë dhe pasi do të thotë nxorri atë vendimin ose ose më mimi thonë publikoj akë gjykimin e plot në prill të vitit 2022, ishte shumë interesant dhe ne për këtë kemi diskutuar shumë herë dhe kemi pasur qëndrimet publike të idhën me këtë edhe akë gjykimin edhe ato që apërmbante. Nuk dhe të thotë realisht e zhvlerësoj ligjin për kunder opinioneve të vazhdushme, dy opinioneve para prokët e vetë Komisionit Venecias, për ta aprovuar ose për të proceduar ashtu do të thot me këtë përbërje që ishte shtatantarshe. Dhe madje kemi diskutuar shumë për këtë, por nuk po ndalet shumë tash ajo pjesë, çka është e rëndësishme që ne pas asaj date filluan të punonim do të thot në versionin e ri dhe atë e finalizuam dhe në vitin e shkuar do të thot në korrik, në sa mbaj mend, ne vetëm sa u aprovua në qeveri, në korega po gosht ashtu, dhe qka është më rëndësi, ne u konsultuam realisht edhe me aktert e tjerë, ftuam vazhdimisht aktert e tjerë, por mundësit që kështë lënë në akgjykimi gjykatës kushtetuese ishën shumë të limituara. Dhe kjo akgjykim njofte dhe të thëtë nevojen për balancim dhe eliminim të korporatizmit. Mirë po kontestoj përfaqësimin nga antarët jo prokurorë, në veçanti nga ai avokatit popullit. Pikërisht këtë kishte rekomanduar Komisioni Venecias, dhe ne bëm ashtu si që rekomanduan ata. Por me gjitha të, ne mandje ne verzionin e ri tash, planifikuam që të kishte dy përbërje, në kuptimin e asaj që të kishte një përbërje të përkohshme, që mundëson të një reformë më të shpejtë dhe eliminim të korporatizmit dhe balancim realisht të antarëve prokuror dhe prokuror, këtë përbërjet përkohshmet ne parapojmë që të kishte 19 antarë, dhe e cila do të ishte funksionale deri në janar të vitit 2026. Po prap Venecia ka kthyer mandim. Deri në janar të vitit 2026, kur edhe i përfundon të mandati shumicës së antarëve ekzistues të Këshillit për Krajt. Pasaj me kërkesën e realisht të bashkimit Europian, kryetari Konjufca procedoi tutje kërkesën të Komisioni Venecias. Komisioni Venecias me 15 djetor të vitit që sa polam, aprovoj ose miratoj opinionin për këto. Që është rëndësish me këto është që Komisioni Venecias realisht validoj reformën, nevojën për reformë brenda fillimisht, rritjet e kriterëve profesionale, përbërjen shtatantarëshe si që ne e kemë para po dhe balancimin. Mirë po për shkak të sistemi tonë zgjedhor që kemi edhe në kuvend, kishte dilemat, rezervat që a duhet kjo përbërje përkohshme të ekzistente apo jo. Dhe rekomandoj që kjo mos të bëhej, marë parasysh që antarët jo prokurorë zgjedhen nga kuvendi me një shumicë të thjeshtë. Dhe kjo rrezikon të një farë
politizimi kështu. Atë që e thash në fillim, po, që jo vetëm opozita e ka dhënë këtë vretje, por edhe vetë Komisioni i Venecias. Zotë po jo, pse ka qenë, se ka qenë pari... Po jo, ne kishim dy mundësi. Të presim deri në 2026 me këtë, do të thotë, përbërje të KPK-s. Do të mos bënim çfarë të ndodhte. Dhe mos bënim asgjë, do të thotë, dhe ju dini çfarë po ndodh, çdo ditë. E keni pa. Jo, gjendja çfarë jo, ju lutem. Gjendja çfarë, do të thonë, është në Këshillin Prokurial, është ndër gjendje më të rënda, keni pa. Për shembull, ne tash nëse unë komentoj, ju po thoni që po ndërhyni, po do të referohet, Por a është ndërhyrje edhe kjo që e tha deri tani? Jo, absolut. Asnjë fjalë, do të thotë, nuk ka atë, do të thonë, atë përmbajtje dhe nuk ka atë tendencë. Nëse po, do të referohem në raporte kredibile ndërkombëtare, nëse shohim, besoj edhe ju kujtohet sepse është freskët në vitin, në tetor të vitit 2020, reaguan gjithë aktorët ndërkombëtar për gjendjen e rënd të sistemi prokurial. Kishte disa dorëheqjet planifikuar aty dhe planifikonin të bëhen krye prokuror pikërisht ata që u dorëhoqen. Kishte një reagim qoftë Bashkimit Evropian, qoftë ambasadës amerikane, ambasada amerikane. Pra, është kompetencat të Ministrisë së Drejtësisë. Ambasada amerikane bën veçanti e quam të si një sistem të prishur në këtë ekzistues. Ndodhi ajo, hajde, e keni pa 2022, kur u zgjodh, realisht kur zhvillu procesi rekrutues për krye prokurorin. Kishte reagim si kur me parë të gjitha aktorëve. Në veçanti të aktorëve ndërkombëtar, përveç shoqërisë civile që kishte monitoruar atë proces. Kishte një planifikim aty dhe çka më të thonë, do të thotë kishte reagim ambasadës amerikane, zyres së Bashkimit Evropian. Pastaj ishin ambasadori gjerman, ambasada britaneze dhe sikur më parë kishte reagim edhe këto dëshmonin se çfarë gjendje ishte, do të thotë sistemi prokurial. Ne për këtë reformë kemi bërë konsultimet e vazhdueshme me gjitha aktorët që kanë qenë të interesuar të punojnë në veçanti edhe me ata ndërkombëtarë. Për këtë arsye, ne kemi dërguar edhe në Venecia. Venecia, veç me sqaruar edhe njëherë për në fund, Venecia konstatoi, validoi nevojën për këtë reformë, eliminimin e korporatizmit, mandej nevojën për balancim dhe pastaj edhe përbërjen e përkohshme që ne kemi para parë që të ekzistonte nga janari 2026 dhe madje do të ndaj një moment këto që ku ishim diskutime me 15 dietor me vetë raportuesit e Komisionit Venecias që kanë trajtuar këtë, ata na thanë neve, na vjen keq, por gjykimi i gjykatës kushtetuese ka komplikuar gjërat dhe ka lënë pak mundësi edhe për ne. Dhe ata preferuan, ndonëse nuk e thanë decisivisht mirë, preferuan që mos të shkojmë me këtë përbërjen e përkohshme, po të vazhdojmë me reformimin ashtu duke filluar të arruaj mandatet ekzistues dhe të shkojmë punëtje. Në regull, vetëm të numri i madhi antarëve në KPK të si në keni propozuar, cili ka qenë qëllimi? Qëllimi ka qenë vetëm një qëllim. Si pasi, për shkak se nëse ka qenë mundësia, vetëm ta përfundoj pyetjen të lutem, nëse ka qenë mundësia që të zgjedhën përmes kuvendit me votën e shumicës së deputetëve, dihet që partia mbushet e ka shumicën e deputetëve, madje ka qenë e paraparë edhe kuorumi prej 12 vetash. Një farë forme si jo, do të ishte pastaj korumi, institucioni pavarur KPK-ja. Jo, këto është një gabim se korumi nuk ka mundur të ekzistoj pa përbërjen e antarëve prokurorë. Që të duhet me sqaru fillimisht. Në përbërjen e re, kanë qenë vetëm 9, nëse s'ka bëjnë 9 antarë prokurorë, por 9 antarë prokurorë, jo prokurorë, dhe 10 prokurorë. Dhe korumi 12 antarësh, përfshin të thotë përbërjen e antarëve prokurorë. Dhe ne kështu vazhduam, po ne ishim, me përmenda dhe me heret, ishim përball dy zgjedhjeve, dy alternativave e para, që ta lëm kështu, dhe në 2026, dhe përmenda gjendjen çfarë është sistemi prokurial, dhe mos bënim asgjë, dhe në 2026, apo të shkoni me këtë propozimin për rritje. Vetëm këta nuk përkuptoj, çka do të ndodhte dhe në 2026 me këtë propozim? Çfarë keni para parë ju se do të ndodhte? Do të ndodhte ju përmendë deri tani, do të vazhdonte kjo gjendje e sistemit prokurorial. Do të ishte do të kundërtën, si do të ndrejqej sistemi prokurorial nëse do të shkojmë me këtë formulë, me këtë numër të antarëve. E para, nuk do të kishte korporatizëm siç ka tani, për shembull. Nuk do të kishte përbërje të pabalancuar me vetëm prokuror siç ka tani. Do të krijonte ose do të themelonte një këshill prokurorial të ri. Më përbërje, po që do të kishtë edhe 12 vetë të zgjedhur drejt për drejt nga kuvendi me votën e shumë deputetëve të partisë në pushtet? Jo, do të kishtë 9 ishte edhe 1, do të kishtë 8 të zgjedhur
nga kuvendi. Mirë, do të kishte zgjedhje, po sistemi jon kushtetues është ai, do të thotë, ne nuk mund të dalim për te nënë 80 kushtetutës, do të thotë. Ata rekomanduan, thotë, nëse ndryshoni kushtetutën, atëherë mund të procedohet tutje, po ndryshimi kushtetutës është shumë i vështirë me këtë konstelacion. Dhe për këtë arsye ne vepruam ashtu me dy, do të thotë me dy përbërje, ishte përbërja përkohshme deri në janar 2026, pastaj ishte kjo përbërja e përhershme që ishte nga janari 2026 tutje. Mirë po e shpjegova deri tani rëndësinë e saj, ne tutje, është më rëndësi me përmendet tash, kjo është një ndër reformat që do të përmbyllet nga Ministria e Drejtësisë gjatë këtij viti dhe kuvendi natyrisht tashmë ligji është projekt ligji është miratuar në kuvend, versioni ashtu siç është dhe pas votimit në lexim të parë do të jetë mundësia e themelimit të grupit punues nga Komisioni për Legjislacion, do ta bëj këtë dhe ne do të jemi aty si Ministri e Drejtësisë për të kontribuar dhe për ta bërë do të këtë projekt ligj dhe përfundimisht ligj në përputhje me vetë do të edhe opinionin e Komisionit Venecias këtë të fundit me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese brenda standardeve që kalon edhe do të jetë një ndër nismat reformuese të përfunduar në vitin 2024. Mirë, kur jemi tek gjykata kushtetuese, sidomos kemi parë edhe gjatë këtij viti kritika në drejtim të gjykatës kushtetuese. E lexova edhe sot një intervistë të ministres Hagjiu, e cila opozitën e quan aleate të gjykatës kushtetuese. Pse kështu zoti Nimoni? Po realisht ne kemi deklaru disa herë do të edini qëndrime tona deri tani në asnjë qëndrim, në asnjë prononcim do të nuk ndodhë që qoftë qeveria e Republikës Kosovës, kryeministri apo vetë edhe ministri i drejtësisë me deklaru dhe me thonë që ne nuk do të bashkunojmë me gjykatën kushtetuese ose nuk do të implementojmë, zbatojmë akt gjykimin ose vendimet e tyre. Kjo nuk ndodhë kur. Por, kur e shini që ka një reform të rëndësishme, e cila fillimisht zvaritet, për çka kemi folë deri tani, e mandi edhe blokohet, natyrisht që ne jemi në këtë sistem, jetojmë këtë sistem, natyrisht që nuk mungojnë do të qëndrimet deklaratat, edhe pse asnjëherë me tendencën që të ndikohet. Nuk ndodhë asnjëherë që ministri, a kryeministri, me thirë njerëz të caktuar të sistemit, bëja kështu, këtë lanë vendose kështu, këtë kështu, që është ndryhje klasike ose impakt klasik. Por, këto, ne jemi këto, kemi marrë edhe besimin e qytetarëve me premtimet kryesore ndër tjera që ka qenë drejtësi dhe zhvillim, ju e dini. Dhe ne për këtë jemi këto, reforma nuk bllokohet, reforma do të ndodhë, përkundër tendencave me e bloku edhe me e zvarrit, do të ndodhë sepse kështu është nisë dhe kjo është vullneti i qytetarëve dhe do të ndodhë deri në fund. Mirë. Sa i përket kësaj. Vetëm këtu të lutem sepse po thoni se nuk e ka thirr, nuk i ka thënë bëj kështu, bëj ashtu. Në rekomandimin e Këshillit Evropës është konsideruar edhe gjuha verbale si ndërhyrje në drejtësi. Në cilën rekomandim? Në këtë kuptimin që nëse ju e konsideroni gjykatën kushtetuese si të kapur nga opozita, nuk i besoni vendimeve të gjykatës kushtetuese. Ka pas deklarata për çka konsideron? Do ta marrni një shembull. Nëse anëtarët të opozitës janë në komisionin ad hoc për veting, ngrisin dorën do të gjithë dhe votojnë të gjithë që të shkojmë tuti me këto amandamente. Amandamente shkojnë verifikim në gjykatë kushtetuese për shqyrtim. Dhe pikërisht subjekti politik ai po do të thotë që ishte pjesë që votoi i kundërshton atje. Do të thotë bën kërkesë, çon komente, i kundërshton ato që vetë i ka votuar. Do të thotë tash ma thuaj ti qëllimin, do të thotë kjo është që ne po e quajmë që ka qëllime të caktuara, tendenca të caktuara, por nuk bllokohet reforma dhe për këtë arsye ju e dini, kërkesa pikërisht e subjektit politik PDK ishte që ne ta bartim tërë procesin në kuvend dhe për ta realizu këtë dhe për ta bërë procesin gjithëpërfshirë, sepse ishte edhe interesi i sistemit dhe interesi publik, ne dëgjuam dhe ne bartem. Dhe aty, ju e dini, më s'paku ka, ndoshta në atë komision, antar të opozitës. Realisht ka më shumë të opozitës, nëse nuk e di sa këtash me shifra sa janë, por qka është rëndësishme me tërgu, kështë vullneti jonë për me përfundu këtë reformë. Dhe nuk është mjeti mirë që ka ta kushtetu se për ta bloku nismen. Dhe thëtë, ne jemi për me verifiku, jemi për me tërgu edhe në Komisioni Venecias, dhe do të marim gjdo rekomandim parasysh që ka të bëj me do të thotë standardet profesionale. Por a duhet të besohet në gjykatën kushtetuese, zoti Nimoni, se nëse Ministria e Drejtësisë nuk beson në gjykatën kushtetuese, nuk thashë nuk kemi besu.
Nuk thash që nuk kemi besim. Por një par forme, nëse ju thoni se i kanë prolonguar vendimet, i kanë me qëllim, po i blokojnë, një far forme... Jo, është vërtet që i kanë prolongu, po e them, është 9 muaj sakt, 9 muaj e 5 ditë është vënu projekt ligji për këshillin prokurial. Po, afër 10 muaj kjo është edhe më shumë se sa mosbesim, apo jo? Afër 10 muaj, po tash ma thuaj ti. Unë s'po them që nuk po besoj në gjykatën kushtetuese apo tash është subjektive sa beson. Po ajo që është e rëndësishme, ne po e themi vazhdimisht e thash edhe më herët, nuk ndodh asnjëherë me dal, do të thotë edhe me thënë që ne nuk do të zbatojmë, nuk do të marrim parasysh, nuk do të kjo nuk ndodh. Ne në përpikmëri do të thotë marrim parasysh 100% secilin rekomandim. Edhe kur s'ka rekomandime, edhe kur ka telashën kuptimin e mundësive, siç përmenda deri tani, ne jemi përkushtuar që ta bëjmë të dhe do ta bëjmë. Do ta qojmë deri në fund. Dhe kjo nuk është vetëm sa sot do të thotë për nesër, po ne vërtet do të vendosim bazat e mira që mundësojnë një sistem gjyqësor dhe prokurial më llogaridhënës për të gjithë, pasaj më profesional, me integritet dhe që në fund garanton rezultate. Dhe kjo është edhe në veting, do të thotë se nëse është një dy çështje kryesore janë trajtuar në amandamentet kushtetuese. E para është themelimi i këtij autoritetit për kontrollin e integritetit që mundson veting nga një mekanizëm i jashtëm për nivelet e larta, veting për nivelet e larta në gjyqësi dhe në prokurori. Ndërsa çështja e dytë ose komponenta e dytë është kjo për zgjerimin ose plotësimin e bazave kushtetuese që mundëson një veting ligjor ose një kontrol të vazhdueshëm të integritetit, performancës dhe profesionalizmit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Dhe kjo ndodhi, do të thotë, të dyja u validuan. Dhe tashme në zgjerimin e këtyre bazave, do të thotë, kushtetuese, kritere janë edhe vlerësimi performancës pamjaftueshme, pastaj shkeletë rënda disiplinore. Gjithashtu që është rëndësishme, është edhe kjo, si kriteri li do tjetë edhe pasuria pa justifikuar. Dhe për këto arsye në fund mund të verifikohet dhe në fund të shakohet një gjyqtar dhe një prokuror, natyrisht bazuar në kriteret që janë vendosura ligjore, kushtetuese dhe standarde të ndërkombëtare. Dalim shkurt tek kodi civil që nuk ka kaluar ende, ishte para par gjatë vitit që shkoi që të rikthehet në kuvent, por nuk është rikthyer ende. Kur prisni që të rikthehet edhe a besoni se do të mund të siguroni votat e mjaftueshme? Por ne kemi deklaruar disa herë rëndësinë e këtij kodi, është për këtë çardhje që nuk ka kalu, atëherë kur procedurën e votim, sepse është një ndër reformat e rëndësishme të reformimit të drejtësisë civile, dhe aty nuk bëhet fjalë vetëm për një nën të caktuar që është problematizuar, do të thotë, po bëhet fjalë për një reformë gjithëpërfshirëse në sistemin juridik civil në Kosovë. Dhe për ne mbetet ende e rëndësishme. Tashmë ne vetëm sa kemi përfundu edhe riformulimin e ashtu të quaj ati neni, po edhe disa çështjet e tjera të cilat kanë bënë veçanti në këtë fushën sociale të kujdesit ndaj femijeve, për shembull alimentacioni ndaj femijeve që s'duhet të ndërprehet asnjëherë, ose të bën sot edhe në kushtet kur prindërit do të thotë nuk kanë mundësi ekonomike për këtë, mirë po që nuk kam nisën asnjëherë, do të thotë prindërit nga kjo obligim. Në momentin ku janë në mundësi, natyrisht. Dhe nuk është varet shumë nga Ministria e Drejtësisë, me thënë drejtën, varet gjithashtu nga ky konsensus i brenda. Kemi diskutuar edhe për këtë, por ne kemi dëshirë që kjo reformë e rëndësishme të jetë gjithëpërfshirëse, me rëndësi të jetë gjithëpërfshirëse dhe realisht votohet do të thotë jo vetëm nga majoranca në këtë rast, po edhe nga subjektet opozitare. Marr parasysh rëndësinë kështu. Po tek e fundit kjo mund të votohet edhe nga, do të thotë, nga majoranca. Por sidoqoftë për këtë duhet të ekzistojë konsensusi, për çka jemi deklaruar disa herë, deklaruar dhe ministja dhe por ne kemi besimin që do të përfundojë gjatë vitit. Mirë, zoti Rimoni, gjatë vitit që e lan pas u dëgj Instituti i Mjekësisë Ligjore, por përveç kësaj, nëse flasim për rastin Dehari që e pash sot ministrja Haxhiu ka diskutuar, prapë ka përmendur si rast, i lë përgjegjës ata të cilët kanë qenë para 7 vitesh në pushtet. Ndërkohë ne dim që kanë humbur mostrat e Deharit gjatë qeverisjes suaj, ende nuk janë gjetur mostrat e gjakut. Jo, mostrat me sa di janë gjetë shumisa, po ka që si dhe qoftë është të qështi tjetër. Ajo që përmendni, që ministja lë
fajtor, ministra nuk le fajtor ata për realisht, për ndoshta për këtë djegjen e fundit. Apo kupton, kështu një objektive, po për gjendjen që është trashëguar. Jo për djegjen e fundit, për rastin Dehari. Për gjendjen që është trashëguar. Gjendja që është trashëguar në Institutin për Mjekësinë Ligjore është për keqardhje. Është ndër agjencitë, tashmë më thon kështu, më problematike në kuptimin se çka është ndërtu aty që një kohë të gjatë nga pushtetet e kaluara, çështë ka thonë edhe ministja. Madje madje më thon kështu, ne marrim çdo ditë ankesa, kërkesa për probleme të brendshme, po ato janë agjenci, agjenci që kanë fushëveprimin e vet me leq, mirë po që i raportojnë do të thotë ministres këtë rast. Dhe ne s'jemi aty 24 orë. Nuk jemi aty 24 orë ose s'mundet ndoshta për disa sabotime aty dhe për veprime individuale të qëllimshme të fajsohet në këtë rast ministria. Kupton, është nuk është as nuk është profesionale, as nuk është ndershme, sepse nuk është ashtu. Dhe për ato veprime individuale dhe të dyshuara, ju e dini që ne kemi ngrit, kemi procedurë rastin në organet e drejtësisë dhe rasti është atje tani. Dhe s'mund tash të flas më shumë, po do të flas drejtësia për këtë. Dhe fatkeqësisht ju e keni pa jo vetëm Instituti për Mjekësinë Ligjore, po dhe agjensitë të tjera janë objektivi Ministrisë së Drejtësisë në kuptimin e reformimit të brendshëm, por gjithashtu edhe të kërkesës sonë vazhdueshme për rezultate më të mira. Po, dhe këtë do ta bëjmë. Miqatë janë bërë një vit që kur janë zhdukur mostrat e Deharit. A keni informacione të reja? Unë besoj që ministra ka dhënë përgjigjen në intervistën që e keni pasur. Edhe për këtë. E ka dhënë intervistën në detaje, do të thotë. Por nuk e ka dhënë për neve, me që po flasim ne dy bashkë, besoj. Mbetemi te ajo përgjigje në kuptimin që është procesi në organet e drejtësisë, aty kështë edhe, mos filloj tash me të rëgu prej fillimit, se qysh kështë dyshime për shkak të një procesit për zgjedhjes së drejtorëve aty, për t'i bërë problem dikujt, pastaj bën gjithë këtë veprim, ne pezulluam, e që kanë atakon neve, gjdo veprim ligjor, që ne kemi qenë të obligum, kemi ndërmarë dhe në këtë moment, dhe është pezulluaj proces, ju e dini që për momentin edhe instituti është me ushtrues detyre të drejtorit dhe po, të presim organet e drejtësisë. Po, aty edhe u suspenduan 4 persona, po pastaj u rikthyen. Po kishte komisioni, kishte vendos ashtu, është komisioni, është puna e komisionit, do të thotë. Ishte suspenduar, pastaj aty ju e dini edhe ato kemi diskutuar disa se kush eventualisht ka mundur të jetë përgjës, ka mundur të jetë përgjës në kuptimin se kush kishte, kush posedonte, do të thotë të çelsat, kush cilët ishin 3-4 personat e vetëm që posedonin çelsat, dhe natyrisht që veprimi i parë ose hetimi i parë duhet bëjë mbi ata që është bërë. Edhe që përkundër që kanë kthyer në procedurë disiplinore, ajo përgjësia penale vazhdon, dhe është me sa di është në prokurori, dhe do të presim rezultatet e prokurorisë. Mirë, e fundit për këtë rast, ministra ka kërkuar, ose ju si ministri keni deklaruar, se vetëm ekipet profesionale mund të trajtojnë këtë rast. Kush janë tash ekipet profesionale që mund të trajtojnë këtë rast? Çka keni nënkuptuar? Me rastin Dehari e kam fjallën. Po, në kuptimin që... Nëse, për cilat ekipet profesionale po flasim? Po, realisht, në qoftë se ne kemi një prokurori profesionale që vërtet merret me këtë rast dhe nuk merret me deklaratat e ministres, që që keni pa, mas deklaratat të ministres, dy ditë mas, ftojnë ministrin e intervistim dhe nuk ndodhë me të tjerë. Nëse kishim pas një prokurori profesionale, unë besoj fuqishëm që të zbardhej dhe duhet të zbardhet. Por, s'po komentoj ma shumë për prokurorin dhe po presim rezultatet e tyre dhe janë kompetencat ndame me leqë, dhe të thotë. Ne nuk mund të bëjmë punë e prokurorit. Ne mund të ofrojmë mbështetje dhe kemi ofruar dhe du të vazhdimisht me ofruar dhe të thotë mbështetje për prokurorin, kuptimin, çfarë do mbështetje institucionale të evidencave që ne kemi posedim. Dhe do të kemi të gatshëm kurdo që na thrasin, edhe më hapin intervista dhe çdo gjë do të më ofru mbështetjen, por ne nuk mund ta bëjmë, nuk kemi të mandatuar me ligj me bëhetimin dhe me zbardh rastin. Kjo për këtë prokurorisë. Unë shpresoj që shpejt do dalin dhe do të më rëndësish të zbardhet e vërteta. Dhe kjo duhet të ndodhë dhe jo të kemi një situatë mjegull pastaj për deklaratat e ndryshme të ftohet një intervistim me njëherë pas dy dite përbes po më kesh me thonë. Do të ju falenderoj që jeni qenë me ne në studio sot. Ju falenderoj shumë dhe mbarësinë e vitin 2024. Faleminderit.